Nuk po dalë aty se që kam pas për të thënë lidhë me të qështje i kam thënë dhe dua vetëm 30 sekonda. Më duhen vetëm 30 sekonda dhe sot në këtë sallë kam ardhur për shqiptarët që presin legalizimet prej jush, prej 20 vjetësh dhe për cilat ne do të bëjmë atë që jemi zotuar legalizimet falas. Tani, prokurorin e keni ende në hijen e frikës nga i. Gjykatat nuk diskutohet. Presidenti i Republikës me siguri do ta kishit 100% me veten në këtë rast, kështu që unë ju bëj një propozim. Ta mbyllim këtu këtë debat dhe të bijem dakord që unë i pari, Saliu i dyti, adjutanti Keshqupi i treti dhe gjithë gritëria e angazhuar në këtë shfaqje të neveritshme të shkojmë një e nga një për para prokurorëve të çështjes. Dhe nëse ju provoni një ju lutem mbani qetësi, mos bëni zhurm. Ju lutem e propozimin. Ju lutem sepse ai ju ka dëgjuar me qetësi dhe nuk ka reaguar asnjë ju keni folur ju. Unë po ju bëj një propozim konkret që i vlen çdo kujt, gjithë shqiptarëve dhe gjithë atyre që nga jashtë Shqipërisë ndjekin këtë çështje. Pse se dëgjoni deri në fund. Pra dhier. Unë i pari, Saliu i dyti, adjutanti Shqupit i treti dhe pa diskutim gjithë gritëria e angazhuar në këtë shfaqje të shkojmë një nga një para prokurorëve të çështjes dhe nëse ju do të provoni jo të gjitha, po një, qoftë edhe vetëm një nga gjithë akuzat tuaja të gjithë këtyre ditëve që lidhin mua me trafikun e drogës, unë nuk do t'jap thjesht dorëheqjen, por do të zhduken përgjithmonë nga ky mikrofon dhe nga çdo mikrofon dhe do t'i nënshtrohem çdo ndëshkimi. Ama, të bijem dakord që në rast kundër, nëse asgjë nga gjithë këto që ju keni ngritur në këtë val lumi dhe keni derdhur në veshtet gjithë shqiptarëve, për lirën e mirë me drogën, nuk do të provohet, atëherë unë nuk kërkoj të njëjtën gjë që do bëja vetë. Ju kërkoj vetëm bini dakord që Saliu dhe Josefina të bashkohen me ekipin e Ministrisë së Shëndetësisë një ditë si vullnetar për të dezinfektuar divjakën nga mushkonja në prag sezonit turistik. Mbase për shkak të moshës edhe të mos qenit antar i Partisë Punës, unë nuk e kujtoj që Enver Hoxha të ketë bërë një fjalim lamtumire, se po ta kishte bërë zotrote do kishte vdekur nga infarkti. Do kishte vdekur nga infarkti se Hysni Kapo po vdiste dhe ti i ngele vitos në prerë. Llogaritë të të bëtë të dëgjoje e mëroqën duke bërë fjalim lamtumire. Do kishte vdekur në vend. Tani, unë nuk të thash as ty dhe as nuk ju drejtova gritëris me përbetimin tim që të tohem. Unë të them ty që e ke përbaltur Shqipërinë 20 vjetë, bëu burë, që u bashkë me adjutantin e Shqupit, bashkë me gritërin tënde, dhe edhe unë bashkë me ju, para prokurorëve, vërteto një, vetëm një nga akuzat e tua. Dhe, Sali, duhet, jo,
duhet ta... Ju lutem, mbani qetësi, ju lutem. Dhe duhet ta pranosh, dhe duhet ta pranoni që propozimi im ishte jashtëzakonisht dashamirës. Unë ju them, nëse ju vërtetoni, unë jam dorëheqën, po zhduken për gjithmonë dhe i nënshtrohen çdo ndëshkim ligjor. Ndërkohë që juve ju kërkova vetëm që ti, bashkë me Josefinën, me ekipin e Ministrisë së Shëndetësisë, vullnetarisht një ditë dezinfektim, se nuk mund kërkoj dot unë që të largohesh ti nga mikrofoni, se është njësoj të kërkosh mizës të largohet nga shtegu i jashtë qitjes kalit. Dhe këtë s'mund të rëkojmë dot ty. Zoti Rama, po? Unë vazhdoj këmgull, duke qënë se për masat e çështjes ashtu siç ju e përshkruani janë kaq dramatike, dhe për më tepër ju pretendoni se dispononi fakte dhe dokumenta, ka vetëm një mënyrë për t'i dhënë fund këtij jermi kaq shumë vjeçar në mungesë të një prokurorie që në fakt duhet ta kishte bërë prej 20 vjetësh rrjesht detyrën që kur politikanët bëjnë akuzat kësaj natyre për njëri tjetrin, duhet i thriste dhe t'i thoshte urdhëro një prova. Tani, nëse ju dhimset kaq shumë, Shqipëria që ju duket e mbërthyer nga narkotrafiku dhe dispononi në formë provash gjithë ato akuzat që keni hedhur për të çoroditur opinionin publik, edhe i ere po ta them, dhe nuk të kushton asgjë që po si provohet dot me Josefinën një ditë shtune, me Ministrin e Shëndetësisë, Ilir Beqa po vjen me ty, s'për kasni ndivjak, se është dhe për sezonin turistik. Në rrasë se i provoni, unë ju siguroj që jo do reqen, po gjithë sa thash. Prandaj, që është këtu, merë fjallën, rimerë fjallën, vazhdo fjallën, seanca, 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 bo burë sali, që bashkë me griderin tënde, me radiotanin e shqupit, shkotek përgohet dhe e ke shumë thjesht, vërteton një akuz dhe shpëton një e mirë nga unë, është shumë e thjesht. Dhe lere e me hëgjën, lere e s'ni kapon, mos u merë ma histori, se kur nga kujton atë histori, nga kujton se sa shumë penge e mbajt gjithë të vite këtë vënd, si personajji i vetëm i mbetur këtu vërdal i asa historie. Lera e mërë, mos u mërë me mërë, gjo mua. Lera për të përsëris, nëse ke kurajo, që unë e konsideroj paturpsi, po mund tjetë kurajo një qëndrestari antidrog që nuk e kemi njohër. Nëse ke kurajo, e qëndrestarit antidrog, mere gjithë griderin me vete, shkojmë të këpërgurore për të themë. Këto tjera të janë të gjitha do krahini kur thoshte atë gjejtë fishta. Shkojmë të prokurorët, vëri dispozicion ato dokumentat që ju thua shqiptarve kam dokumenta, ato faktet, vëri dispozicion gjithë lidhjet që ti me siguri i njef mes drogës dhe shtetit, sepse ke qënë kryeministër në kohën kur bëhej gjithë kjo mbjellje e madhe, provo një lidhjet vetme timen me këtë çështje dhe e ke zgjidhur këtë punë. S'ke nevoj të lësh ndërmarrjen e gjelbërimit pa punë, edhe ujësjesin pa punë, disi është të përpara parlamentit, për të bërë protest. Asa të lumadhin e lazaratit, pëse së dhe i këtu atë? Pa i përqa erdi? Në emër të kultivuzve, apo në emër të qëndrestarve, se kuptoha? Ha? Hajde pra hajde, përgjigju. Pse përgjigju këtu? Pse kur një edhe në tënde nuk patë kurajon të përvesh për para prokuroris dhe gjukatës një akus që i ka bërë gjithë të njëzë dhe 20 vjetë? Përgjigju. Përgjigju. Një. Unë të them, bo burë, vërtetoj një akus për para prokuroris që ka frikë nga ty, të gjukatat që janë me ty, me presidentin që është gati të vinë bastaje, ti thua shkëm në spital. Ti thua shkëm në spital. Pse qënin këm, se kuptoj? Pse qënin këm? Pse qënin këm? Një minut. Dakor. Hajde ta bëjmë testin tani, po ama të shkosh me Josefinën në divjak për dizinfektim. Vetëm me këtë kusht. Dakor. Meri për si për për shkate që të shkosh të dizinfektim. Për dy. Dakor. Së po thot meri kastriotin me vete se mund të gatroni me në mushkojnë atje.